Si që tregon kjo foto në krah të kryeministrit Edi Rama, dal në rinas për pritjen zyrtare të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, ishte edhe Sinani Driz Beu me tespie në dorë, ndoshta për t'i treguar sultanit se është me mendje Safi Turko Shak. A ishte futur në trupën e protokoll pritjes shtetërore të kësaj vizite, megjithse nuk është ministër, ambasador apo deputet, por vetëm lavatriçe dhe sekser punësh të pistat e Edi Ramës bërë me koncensionet turke në Shqipëri. Sipas të dhënave të drejtësisë shqiptare dhe asaj turke, Sinani Drizi është i skeduar penalisht si biznesmen mashtrues i mbytur në borxhe në Shqipëri, Turqi, Kipro, Kosovë, Maqedoni, por i afërt me kreun e rilindjes. Duket aq i preferuar në këtë pritje sa në rinas qëndron vetëm me kryeministrin Rama dhe me dekor të spiet, ndërkohë që ministrat janë lënë tuf larg tyre, duke i ignoruar deri në atë derexhe, si për t'u thënë se nuk vlejnë asa kokrat e të spieve të derdimenit Sinani Drizi. Në Shqipëri, sudja Sinani Drizi ka si biznes klub futboll flamurtarin, të cilin e mori në kategorinë superiore dhe e çoi në kategorinë e tretë me ekipet e fshatrave, ndërkohë që u ka miliona lek detyrime disa vjeçare bashkisë futbollistëve dhe punonjësve të klubit. Po kështu, në logon e firmës MDN Investment SHPK, te spiegjiu Sinani Drizi ka edhe 41% kapital në agjensinë e falimentuar koncensionare të transportit ajror turko-shqiptar Air Albania SHA, aksionet e të cilave ja ka transferuar gruas dhe vajzës së tij për shkak sikletesh që dihen. Sipas informacionit, Sinani Drizi bashkë me Tespiet është pjesë e krejt protokollit shtetëror shqiptar të vizitës së Erdogan, madje edhe në seancën e posaçme parlamentare. Por prezenca e tij në protokollin shtetëror nuk është çudi, gjersa kupola e pushtetit është mbushur me ignorant dhe xhambaz, dhe është e kapur nga grupet mafioze që kanë zhvatur e zhvasin buxhetin e pasurit me koncensione mbi 20 deri 30 vjeçare. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.